Shëndet Osman. Shëndet Sokol. Atëherë, unë ndodhem në KSAZ-n numër 20 në qytetin e Krujës, pra të qarkut të Durrësit, dhe është e vërtet ajo se çfarë ju that pak më herët, ku pas Tiranës dhe qarku i Durrësit është nga ato qarqe ku po numërohet ngadalë. Të paktën në këtë KSAZ ku unë ndodhem, pasi kam komunikuar edhe me kryetarin e kësaj KSAZ-e, më thënë që mbrëmjen e dieshme ata kanë vendosur që të bëjnë një pushim dhe të nisin përsëri ditën e sotme numërimin dhe kemi këto dhëna të paktën që nga sa kanë verifikuar, kanë raportuar dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, bëhet fjalë nga 92 kuti që ka qyteti i Krujës, pra 92 qendra votimi, 59 janë numëruar dhe kemi këtë rezultat. Partia Socialiste numëron 10.174 vota, ndërkohë Partia Demokratike 9.540 dhe Lëvizja Socialiste për Integrim 1.960. Pra është ky rezultat, por ndërkohë duhet të thënë që ka akoma kuti të pahapura dhe do të mbetet për të se do të ndryshoj apo jo ky rezultat që duhet thënë midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike është një rezultat le të themi jo shumë i thellë pra në raport me këto dy parti. Ndërkohë Lëvizja Socialiste për Integrim nga sa kam komunikuar më është thënë që rezultati që ka arritur deri tani është në ritme të kënaqshme, por siç e tha edhe pak më herët, të betejë në qarkun e Durrësit do të jetë midis Partisë Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Partia Socialiste pra ka dhe të tetin në këtë qark të kryeministrin Edi Rama, ndërkohë që Lëvizja Socialiste për Integrim ka kandidatën e saj Elona Gurin, e cila do të mundohet për të mbajtur mandatin e saj. Të paktën këto janë rezultatet që vijnë nga të paktën nga kjo KSAZ, Sokol, nga KSAZ-ja numër 20 në qytetin e Krujës. Osman, pak të njëjtën apo të premten, në javën e fundit fushatës, Krujën e vizitoi dhe ambasadore amerikane. Dhe le temi, Yuri Kim ka treguar që nuk është nga ato persona që humb kohë. Pra, nuk i bie rrotull, shkon drejt aty ku është problemi. Shkoi në Elbasan, ndodhi ngjarja në Elbasan. Pra, ka shkuar në Vlorë, ka shkuar në zona ku pritet që tensioni të jetë i lartë. Ajo ka qenë edhe në Kruj, dhe sigurisht që situata mund të tensionohet jo midis PD-s dhe PS-s, pasi kjo nuk është garmë midis PD-s dhe PS-s. PD-ja ka avantazh, ka një avantazh të vetin, PS-ja ka rezultatin e saj që nuk e ka të keq, pra nuk e ka larg nga PD-ja në këtë zonë. Siç e thatë ju dhe LSI-ja ka filluar të lëviz atje pasi kërkon të mbroj mandatin aq që ajo ka në Durrës. Tani nuk kanë dalë akoma disa rezultate, por le të themi unë po paralajmëroj që në minutat apo orët më pas mund të ketë një ndryshim rezultati, nuk e di për sa kohë do jetë, po mund të ketë një ndryshim rezultati në qarkun e Durrësit midis PS-s dhe LSI-s, po tash po e paralajmëroj, mund. Ë sinjalet që un kam nga dhënat e mia, nga burimet tjera që mund të ketë një ndryshim rezultati, dhe kjo padyshim që do rrisë temperaturën me kalimin e orëve, me ardhin e mbrëmjes. Mendon që mund të ketë një situatë caktuar në Kruj? Si e ngjashme si ajo me vend 30 Tiranë? Pra si shikon masat e sigurisë, organizimin atje? Pasi shikoj shumë veta, shikoj tmerrsisht shumë vëzhgues në një hapësirë shumë vogël. Dhe besoj që tensionet në një situatë tillë mund të rriten në pak sekonda, siç ndodhi në Tiranë. Atëherë në këtë KSAZ ku un jam, pra KSAZ numër 20, teksa kam ardhur këtu kam parë një prani të shtuar të uniformave të policisë, pra në ambientet e jashtme, por edhe në ambientet e brendshme, çka do të thotë që policia e shtetit ka marrë ose është përpjekur për të marrë të gjitha masat e nevojshme për çdo lloj situate të papritur që mund të ndodhë. Jam dakord me juve Sokol që betejë në qarkun e Durrësit do të vazhdojë midis Lëvizje Socialiste për Integrim dhe Partisë Socialiste, sepse në lojë është mandati i Partisë Socialiste dhe mandati i vetëm të paktën deri tani që Lëvizja Socialiste për Integrim kërkon. Nuk e dim nëse edhe nga qarku i Durrësit do të ketë një tim fat siç pati edhe qarku i Beratit ku Lëvizja Socialiste për Integrim e humbi mandatin atje, pra në kutinë e fundit apo 2-3 kutitë e fundit teksa u numëruan. Që mbetet për të parë Sokol, sepse nga 481 kuti që ka qarku i Durrësit janë për të numëruar, pra janë numëruar 387, pra ka akoma 392 Osman, ne kemi nesër ne 392, se ne kemi më të freskët për shkak se ti je në terren edhe ne kemi më shumë mundësi, ti nuk ke mundësinë e dur për shkak të
punës teren. Osman, të falenderoj shumë, shpresoj që të qëndrosh atje, ose shpresoj që dhe besoj që duhet qëndrojmë në Kruj, pasi këtu mund ndahet fati mandatit të partijës së Ris apo tetit të PS-s, dhe mos harojmë që numri 8 i PS-s në qarkun e Durrësit është kryeministri aktual i vendit, zoti Edi Rama. Osman, të falenderoj shumë, faleminderit. Ndërkohë